Rikthehemi në studio të nderuar teleshikues, kam kënaqësi të kem në studio stafin kryesor realizues të filmit Një filxhan kafe dhe këpucë të reja veshur. Do ta fillojmë me Gentian Koçin, regjisor dhe skenarist i filmit. Mirëserdhe në programin e nderuar. Me një zonjush Drita Kabashi, aktore, përshëndetje mirëserdhe, që luan rolin e anës në film. Shumë faleminderit, në krah të saj kam vënë partnerin në film, që luan rolin e Gzimit, Edgar Morais. Shqiptojmë një mbiemrin, Morais. Morais. Dhe vllain e tij përball, Rafael Morais. Hello. Hello. You excelled in the movie. Jeni të jashtëzakonshëm në film. Sinqerisht, më keni mahnitur. Dhe Cristiano Ronaldo është lojtari më i mirë në botë. That's fine. Atëherë, përpara se të vazhdojmë bisedën, dhe t'ju them se sa i mrekullueshëm është ky film, nderuar teleshikues, të flasim për të. Do lidhemi pak me Marokun, ku ndodhet, ndërkohë përkthyesi nuk është nevojshme të përkthej, sepse jemi në një pjesë të programit që ka të bëjë me Xhubletën. Ndoshta dhe regjia mund të na mucoj pak titullin e ekran të Xhubletës. Xhubleta shqiptare është regjistruar në UNESCO dhe kujtoj që lajmin e ka dhënë më herët vetë ministra e kulturës Silva Margariti, që e ka cilësuar si një lajm të jashtëzakonshëm për trashëgiminë tonë kulturore. Brian, nuk ka nevojë të përkthesh, të lutem, këtë pjesë, sepse nuk ka të bëjë me filmin. Atëre besoj e kemi zonjë, sa bukur. Ju përshëndes. Atëre zonja Margariti, juve ka përshtypjeni dhe zonjën Meri Kumbe atje dhe me ekipin, jeni 6 persona, mos gaboj, në Marok që ndodheni? Po, jemi një delegacion që kemi ardhur të përfaqësuar Shqipërinë nga ana e Ministrisë së Kulturës për të pasur sot lajmin e mirë që Xhubleta tashmë është pjesë e pasurisë botërore të gjithë njerëzimit e ruajtur në listën e trashëgimisë jo materiale. Xhubleta është një veshje që 4.000 vjeçare në Mosgaboj, të pak nësi pas e se që ju njoftuat? Po, nga dokumentacionet e gjetura, Xhubleta citohet që 4.000 vite më parë, por çfarë është e bukur për gjithë ne shqiptarët është se si gjithë ky rituali i Xhubletës që ka quar për para të gjithë historinë, të gjithë jetën e përditshme të grave të veriut dhe me gjithë simbolet e saj, por mbi gjitha dhe gjithë djebërja e Xhubletës është një element që sot na bën krenar edhe që është jo vetëm një nderim duke marrë të titullin e ruajtjes në UNESCO, por është patjetër edhe një përgjegjësi e madhe. Fakti që sot djebërja e përçuarjes në brezat të Xhubletës është e mbrojtur dhe duhet të trashëguar. Kjo është ajo të cilën kemi çuar në UNESCO. Është pikërisht djebërja, mënyra e të gjithë krijimit të Xhubletës dhe të gjithë simbolikave të saj. UNESCO kujtoj është agjencia e Kombeve të Bashkuara për kulturën dhe shkencën, që bën edhe mbrojtjen e pasurisë materiale dhe jo materiale të njerëzimit, ku përfshin dhe Xhubleta. Më thoni diçka më shumë si është përgatitur kjo dosje, dhe çfarë do të thotë kjo për Shqipërinë? Dhe bashkë me Xhubletën, sa pasuri materiale dhe jo materiale ka Shqipëria? Dimë është, do me dhe publiku i gjërë, besoj di që është Berati, Gjirokastra, tani Xhubleta. Po e fillim njërë me rra, pra first thing, përgjera parë, me përgatitin e dosjes për këtë. Ka pasur një, po, ka pasur një punë të gjatë. Mund them që me marrjen e detyrës në 2019-ën, fillova të shikoja pak me kujdes të gjithë pjesën, po themi, jo materiale të përfshirë në UNESCO, sepse duhet i ndajmë edhe listat e ndryshme, ashtu si që ka të përfaqësuara dhe vetë UNESCO. Dhe në jo materiale, ne kemi vetëm izopolifonin, deri tani, kështu që ngritën disa ekipe mbështetës të kësa ideje të Ministrisë së Kulturës. Duat falenderoj në faktu edhe njëherë Fondin Amerikan Shqiptar për Zhvillim, i cili na përkrahu, sepse pa tjetër edhe gjithë dokumentimi dhe përgatitje e dosjeve kanë edhe ato nevojat e tyre, po themi, financiare. Por, ashtu si që shumë e vërtet që ekspertë të ndryshëm që na u bashkuan në përgatitjen e kësaj dosje dhe në dosjet e tjera, ka qenë një ekipi gjërë, se radhe kemi pasur edhe ekspert të huaj, të cilët na kanë ardhur nga UNESCO me ekspertizën e për përgatitjen e dosjeve. E më vjen mirë të ndaj me ju në fakt që morëm shumë komplimenta sot gjatë komitetit edhe për mënyrën se si ishte hartuar dosja dhe për gjithë elementet të sjellë qartazi në të. Ne po përgatisim edhe dosje të tjera. Zonja Kumbe po më thoshte... Timin e tropojës. Zonja Kumbe që është në kraju po më thoshte që e ndjen si detyrim të përshëndes të gjithë ata që kanë punuar për përgatitjen e dosjes. Nuk e di, më dëgjon zonja Kumbe apo thjesht vetëm juve e keni kuqen?
A, më dëgjoni? Po, jo, kemë. Mi mbrëma. Mi mbrëma nderuar. Faleminderit për kohën. E dim që sot gjithë Shqipëria dhe Ministria e Kulturës dhe Ministria personalisht i ka dhënë një dhuratë bukur për 110 vjetorin. Në fakt, puna ka qenë e gjatë, ka nisur në periudhën e vështirë të pandemisë, kemi patur një ekip me disa ekspertë të rinj, të cilët kanë pasur nevojë për mbështetje dhe është parë një herë se procesi ndërtimit të dosjes si një trajnim dhe aftësimi të gjithë ekspertëve vendas për të mbritur në këtë rezultat. Më lejoni të bëj disa falënderime të emrave të ekspertëve, duke nisur nga Doti Dorian Çene, nga zonja Silvana Nini, zonja Dorina Arapi, zonja Lulieta Dano, zoti Ermal Sela dhe një ndër ekspertët e vjetit networkut të UNESCO-s, networkut global, një kolegë time Tamara Nikolić, e cila nga kanë ndihmuar dhe ka udhëhequr le të themi punën së bashku me ne për të qenë në një nivel sa më dinjitos. Okay, shumë faleminderit për këtë. Tani i rikthejmë pyetjes që ju bëra, që i bashkova 2-1, përveç Gjirokastrës, Beratit dhe Isopolifonis, tani bëhet dhe Gjubleta, pra dy pasuri, jo materiale dhe dy materiale tjetër, sa ka Shqipëria në UNESCO? Po harroni Butrintin. A, Butrintin, okay, exact. Ok, tjetër, tjetër, ka qenë një dosje më duket për eposin e Kreshnikëve, apo e kam gabim, ka po gaboj? Jemi duke e përgatitur. Eposi Kreshnikëve me Lahut është ambicia tjetër e radhës se të gjithë grupeve që po na mbështesin edhe Ministrisë së Kulturës. Pa tjetër është një punë e madhe shumë voluminoze, si dokumentim edhe mënyra e përgatitjes së dosjes. Kcimi i tropojës është ai cilin kemi përgatitur tashmë dhe është futur në radhët e valja tropojës, si themi. Të shqyrtuar. Po, se kërcimi, ok, valja, dakord, që ta kemi që... Do ta themi në gju tradicionale, do ta themi ashtu siç duhet ta përçojmë në përbreza. Kjo është detyra që ka ministria, edhe kjo është edhe detyrimi që na vendos UNESCO. Mirë, ju falenderoj shumë që gjetët kohën për të lidhur me ne. Në fakt, nëse na lini edhe pak minuta, këtu me ne është drejtori i Institutit të Po, është shumë të rëndësishëm, po kemi mbaruar dhe një punë të gjatë të ndërtimit të regjistrit të trashëgimisë kulturore jo materiale. Për herë të parë kemi një regjistër me standarde ndërkombëtare siç e kërkon UNESCO. Nëse kemi pak minuta? Po, patjetër, edhe 2-3 minuta patjetër. Me mbrëma, për ne sot ka qenë një ditë e jashtëzakonshme, në fakt me shumë emocione dhe që në fund u kurorëzua me sukses. Institutit Kombëtar i Regjistrimit të Trashëgimisë Kulturore ka regjistrin e trashëgimisë kulturore materiale, për tashmë i shtuar edhe regjistri i trashëgimisë kulturore jo materiale. Ne kemi në këtë regjistër tashmë rreth 90 asete të trashëgimisë kulturore jo materiale dhe sigurisht është një fillim i jashtëzakonshëm sepse e fillim me një regjistrim në UNESCO. Dhe sigurisht jemi me shpresën që nuk do të mbetemi vetëm tek 1-2 apo 3, po pse jo, do të shkojmë edhe të 90-tave dhe më shumë deri në fund. Ke, ju faleminderit. Një detaj vetëm pozitiv, zonja ministre, dje isha në muzeun e Onufrit në Berat, dua t'ju komplimentoj për stafin e mrekullueshëm të atij muzeu, që kishte bërë një punë shumë të mirë me një ekspozitë të përkohshme atje, është vërtet një gjë shumë e bukur. E dyta, xhubleta që keni veshur ju shkon shumë, dhe e treta, që është e lash në fund, po është ka për t'i dhënë gjithë peshën që meriton, do t'i lutesha shumë kur të ktheheni në Tiranë, të gjeni kohë ta shihni filmin Një filxhan kafe dhe këpucë të reja veshur, sepse është përfaqësuesi ynë në ceremoninë e Oscarave, sigurisht do shohim nëse do të shkojë deri në shortlist, në listën e shkurtër të filmave. Por është filmi i dyti Gentian Koçit dhe po dhe filmi ti parë ka qenë përzjedhja Shqipërisë për Oscar, Daybreak. Kështu që ju po vetëm ju paralajmëroj, merrni një fazolet me vete, një këtij fazoletësh dhe pastaj mos e lini pa shkuar në kinema, sa kohë është ende në kinema.
Faleminderit shumë. Premtim, e premtoj. Okej, okay, ju përshëndes. Shqipria që sonë e më tepër po mirë përfaqësohet në të gjithë fushat dhe të gjithë sektorët. Jemi vetë sekretar për punën e gjitha. Ju siguroj që nuk është vetëm mendimi im personal, por është mendimi shumë kolegëve të Gentianit, Eno Milkanit, Enkel Gurakuqit e plot tjerëve që është një nga filmat më të mrekullueshëm që e ka çuar në një nivel krejt tjetër estetikën e filmit shqiptar. Kështu që ju ftoj sinqerisht të tashini, ndërkohë që ju falenderoj për kohën dhe ne vazhdojmë bisedën në studio me ekipin realizues. Miropafshim. Rikthehemi në studio. Atëre, Gentian Koçi dhe ministrin e ftuam që të shohë filmin. Faleminderit për ftesën që i bëri ministri, atere... po ministra them diçka të bëj koment vogël. Ministra ka pasur një kërkesë nga ana ime, nga kompania që drejtoi unë për të financuar fushatën e Oscarit në Amerikë, në LA, dhe të protokolluar dhe ka kthyer një përgjigje po të protokolluar shumë të ftohtë që e kanë mbaruar fondet e vitit 2022. Edhe unë që do të pyesja. Dhe kështu që qima, di... a ka buxhet ky film duke ditur se çfarë lloj fushatë bëhet, marketingu bëhet për filmat që të përfundojnë shortlist edhe pastaj. Por nuk e di, do të pyesim këto ministra, të pyesim këto ekspertët e Ministrisë së Kulturës sepse këto duhet ta dinë më mirë domethënë se si bëhet fushata e atëre. Jo, një sekond, se tash më qenë nxorë ministra për ballë si bëhet fushata e Oscar. Po, mos e flasim për filmin, pastaj vjen po, te si fundi. Si bëhet fushata e Oscarit dhe çfarë nevoje ka që një profesionist i Shqipërisë, kushdo qoftë ai, jo vetëm filmi im, të ishte mbështetur për një fushatë dinjitoze në LA, në Oscar, sepse gjithë edhe botës paguajnë miliona euro për këtë fushatë dhe ne jemi jetim, jemi me zero buxhet për këtë fushatë. Që të sqaroj për teleshikuesit, filmi është përzgjedhur në disa filma nga qendra kombëtare kinematografike. Po, patjetër. Që është një institucion deri diku i pavarur nga po, nga ministri. Po, është i pavarur nga Ministria e Kulturës dhe ka fond vetë, është me ligj vetë dhe shqyqy që është i pavarur dhe shpresoj të jetë gjithmonë i pavarur. Okej, okay, mirë. Tash vazhdojmë me filmin. Atëherë vazhdojmë me filmin. Atëherë historia e filmit është e tillë. Dhe kjo është e vërtetë. Eno Milkani, djalit madh i Pyro Milkani, po. I kishte thënë Engin Kurakuqit, po. Që është regjizori i programit, djalit po. Madh i Nikolin Kurakuqi, që është miku im, i cili më tha mua, po. Që unë jam i madh vet, po. Që duhet shihni këtë film se është jashtëzakonshëm. Dhe historia për teleshikuesit e Genti e di, unë qellova që isha në kineman periferi Tiranës, pothuajse në të njëjtën kohë me Kelin, regjizorin e programit, i cili ishte në kineman në qendër Tiranës, ne po shikonin filmin, po shkruanim me njëri tjetrin, po shkruanim dhe me Gentin, asaj moment tha, çuna tha, mos bëni muhabet, po shikoni filmin. Po ta shih. Sepse filmi ka momente, diku nga një, është një orë 40 minuta film, diku nga një orë, është një skenë, nuk e harroj, janë në plazh, dy vlezrit që janë këtu, binjak dhe në film, ku ti thua, qa ka akoma më pas? Dhe më thënë, është një film mbytës, i cili fillon si një histori unë të thash, për mua filmi është paka shumë si një film shkolle, film diplome, i cili fillon gradualisht, ka një estetik të papar, skena e mëgjesit është e jashtëzakonshme, me anën që kërcen, drita, me dy vlezrit që përgatisin mëgjesin, fillon gradualisht, mirë po ka një intensitet dramatik që të mbyt. Unë personalisht kam pasur të njëjtën ndjesi, unë nuk e di cilat janë frymëzimet e tua, në modelet e tua nga je, po mua më ka kujtuar të njëjtën ndjesi që më ka dhënë Requiem for a Dream, oh. I Darren Aronofskit me Ellen Bernstein, Jared Leto, Jennifer Connelly, që oh, ti vjen një moment dhe thu, enough is enough ball, apo Manchester by the Sea, oh. Që është dhaj një film autor, që ka marrë dhe Oscar, me Kenneth Lonergan, me Casey Affleck dhe Michelle Williams. Okay, referencat i ke... Kjo lloj ndjesie më la filmi yt. Kjo është kompliment, i ke referencat në kinema amerikane. Por, e mirë por, shumë, që filmi yt është gati një film pa zë. Thuaj diçka për idenë e filmit, po pa bëj spoiler, pa treguar detaje që do zbulonin historinë e filmit. Nuk di çfarë them atëherë, si do të them historinë pa histori. Po si ti ke ideja? Ideja vjen fakt nga pasojë ime, Bjena Kollari, e cila është në ndajm kreditën e produksionit bashkë, por Bjena ka dhe një tjetër që është filozofia. Bjena është një konferencë filozofie jashtë Shqipërisë dhe aty dëgjon doktorin e vërtet Binjakëve, sepse filmi është frymzuar një histori vërtet, çdo që ju keni parë është fiksion, por vetëm një sinopsis dyrresht është marrë nga një histori vërtet. Dhe për këtë është shkruar frymzohet në një histori vërtet. Ajo më merr në telefon, thotë zemrën duket se e gjetëm historinë e filmit tonë dytë. Në atë kohë përmesha me Daybreak, të cilin të dëshosh, dhe u dashurova me këtë histori, por e lash më një anë sepse nuk doja të bëja dy gjëra paralel, doja të isha 100% i fokusuar këtë dezofil. Mbarova atë film dhe pasi filmi pati suksesin e vetë ndërkombëtar, në 2018 unë fillova të shkruaj skenarin për këtë projekt dhe ja ku jemi bashkë pas 5 vitesh gati.
me një staff dhe me një cast të mrekullueshëm. Kentian Coachit, nderuar teleshikues, ka qenë dikur, unë e njoh Gentin kur ka qenë operator në TV Klan, operator punonte për lajmet, për redaksinë e lajmeve, dilte si gjithë kolegët operator me gazetarët e politikës tek kryesia ku vendit merrte sinkrone etj. Priste të gjithë të mençurit dhe të pamençurit e politikës, sepse e tillë ishte natyra punës. Sot Genti është një kinast i cili ka ecur shumë përpara. Se disa të mençur kanë qenë ata apo hajt. Të mençur dhe të pamençur thash. Për shumica ishin pamençur. Shumica ishin të pamençur. Okej. Okay. Atëre më thuaj diçka, si kalohet nga ideja në realizim? Nga ideja në realizim, gjë e parë do shkruaj skenarin. Okej. Okay. Do më thënë, 3 vjet. 3 vjet për dëmërë për skenar. Atëherë, kjo skenar ka marrë 3 vjet kohë nga jeta ime, ka qenë një përpëlitje e bukur, një momenti më i bukur i vetmis, sepse unë kur shkruaj skenar, përpiqem të jem vetëm, vetëm kur them vetëm nuk e kam fjalën me, vetëm me botën, sepse me familjen time jam non-stop afër, dhe nuk e të zhytem totalisht brenda skenarit, dhe është një sfide bukur, rras kapice, por që më sfidon, dhe kjo histori më ka sfiduar në heshtje. Ka qenë një kohë aty brenda meje dhe më sfidonte dhe nuk e di si kanë bëru këto skena. Në fakt kanë bëru disa skena shumë veçanta, shumë unike, shumë poetike, shumë nuk e di. Domethënë tani kur i kthehem mbrapsht dhe shoh filmin, ka herë them, "Ok, po, kjo skenë nga ka dalë? Si ka ardhur ideja? Ku e gjeta frymëzimin?" Nuk e di, është kjo përplasja me veten, do thoja unë, që është shumë interesante. Ka një gjë jashtëzakonshme në filmin tënd. Filmi yt është shqiptar. Tash po bën shumë komplimenta po mven siklet. Prit, jo nuk do të vën siklet, okay. Po do të duash t'jap edhe vërejtje të kritika, po. Bëshaka. Filmi yt ka një të veçantë. E them për teleshikuesit që s'e kanë parë, që ti nxis shkojnë ta shohin sa kohë është akoma në kinema. Shpresoj shumë, po. Filmi është shqiptar sepse regjizori, skenaristi është shqiptar, sepse produksioni në pjesën më të madhe është shqiptar, por në fakt është produksioni në botën e kinemas që përcakton komsin ose pashaportën e filmit. Pra, është film francez, një film i produar nga Europa Corporation e Luc Bessonit, po me aktor amerikan, me histori amerikane, po quhet film. Po, patjetër. Ky është film kryesisht shqiptar, megjithëse është një bashkëprodhim midis Shqipërisë, Kosovës, Portugalisë dhe Greqisë. Shqipërisë, Portugalisë, Greqisë, Kosovës. A kjo është sipas kontributeve? Varet sipas kontributeve financiare. Ka shumë rëndësi kjo. Por, mënyra se si ti e ke bërë filmin, fakti që ti nuk e hap kamerën, pra ti nuk të pozicionon gjeografikisht as gjikundi. Po. Ti je në ambjente të mbyllura. Do më shpjegosh pak pse e ke bërë këtë zgjedhje të ambjenteve të mbyllura. Mua më kujtohet për shembull ne diskutonim kur kemi qenë me kolegët në terren që të bësh një intervistë në një ambient të mbyllur është e vështirë për operatorin që t'i japi diçka. Sigurisht kur operatori është drejtori fotografie, kineast, është një shkallë më lartë se sa kolegët që punojnë thjesht me lajmet. Kjo gjë pastaj bëhet kthehet në art. Dhe mua më kujtohet për shembull me që më kthe referenca, po të marr një tjetër referencë, një film i xhiruar kryesisht në një dhomë me dy personazhe, sepse filmi yt vërtet ka disa personazhe, po praktikisht tre janë personazhet e filmit ose dy. Domethënë Ana është tre, se është Ana. Jo, Ana është personazh shumë i thellë. Ah, dakor, do ta diskutojmë. E dua shumë si personazh, jam shumë krenar që kam shkruar. Ne duam të domethënë kam pyetjet i kam dhe për juve. Po merrem pak me regjizorin me skenarin. Ti mbetesh brenda dhe referent, domethënë në këtë moment më kujtohet filmi Intervista e Steve Buscemi, regjist Steve Buscemi, aktor Steve Buscemi dhe Sienna Miller, ku gjithçka zhvillohet me dy personazhe brenda dhomës të mbyllur. Ti ke bërë këtë lloj zgjedhje dhe kur hapesh gjeografikisht jam ca male. Ti nuk e kupton që jeni në Shqipëri. Është një rrugë qyteti që ti nuk e kupton që jeni në Tiranë. Është një tunel që është sfokato, sfokusuar në sfond që ti nuk e kupton se ku je. Pra ky është një film që mund të jetë fare mirë amerikan, francez, portugez, grek, e di unë se çfarë. Okay, ishte një zgjedhje e jote kjo apo është historia e tillë që mund të jetë e përbotshme? Referencat e para kishte më të mira. Si? Referencat e para kishte më të mira. Patjetër që është një zgjedhje, unë në fakt kush më njeh shquhet që unë jam kryesisht regjisor interieri, më pëlqen të sfidoj veten në ambiente interieri sepse dua që të kroj një raport, dua të kroj një lloj klaustrofobie, le të themi, të publikut që i shef filmat e mi. Dhe është një sfidë personale estetike shumë e vështirë që të arrish të bësh një film dhe të kërësh mizaskena të nivellit që ti ke parë në një ambient interjer. Do me thënë, kështu që unë nuk e di, unë e kam
më vjen komplet natyrshëm, jam e dua apartamentin. Me që po më pyet për shumë një film i shkurtër imi që quhet Antena, nëse nuk kishim gjetur unë dhe Keli, me që përmendë Keli, bëj kompliment live këtu. Nëse nuk do kishim gjetur atë shtëpi, filmi nuk do ekzistonte. Dhe njëta dilemë ka qenë edhe për këtë apartamentin që ke parë ti. Është një histori e jashtëzakonshme se si ne kemi gjetur apartamente si produksion. Domthonë sepse është një arkitekturë italiane që tani nuk ekziston më. Janë apartamente që ndërtuara në kohën e 30. Pak më ngadal për të dhënë kohë Brianit për përkthimin. Që Edgari me okay, mendova që jo, unë nuk përkthehem. Jo, përkthimi është simultan, përkthimi është simultan. Dhe është shumë i mirë, po. Nga përkthyesit më të mirë që kemi. Jam shumë dakord. Briani, po, kështu që Rafaeli dhe Edgarit mund ta ndjekin tamam. Përpos kësaj unë doja që historia të ishte jashtëzakonisht e vërtetë, kamerat ishin në nivelin vëzhgues, të mos ndërhyte asnjëherë në histori, por të ishte thjesht një kamerë që vëzhgonte me besinkëri historinë dhe të përpiqej të futej sa më thellë në intimitetin e karaktereve të mi. Kjo për faktin sepse mua më pëlqen që publiku kur të shkojnë në sallën e kinemas, tulen dritat, dhe të futet gradualisht brenda filmit dhe të harrojnë ndërmjetësimin e regjisorit, por ta ndjekin historinë me sytë vet, me sytë besnik të tij dhe të futet sa më thellë historisë që kjo histori të bëhet e tija. Që ta heqim pak shpejt e shpejt marakun e financimit. Sipas radhës ishte Shqipëria, Portugalia, Greqia, Kosova. Po. Sa ka kushtuar filmin total? 750.000 euro. 750.000 euro. Filmi është financuar nga këto katër shtete, nga qendrat e këtyre shteteve. Të filmit është financuar nga Euroimagji, që është thonë qeveria e filmit europiane, endi më i lartë i filmit për financimin e filmit, është financuar nga Media Creative Europe, është financuar nga Televizioni Publik Shqiptar, Televizioni Publik Grek dhe Bashkia e Tiranës. Bashkia e Tiranës. Okej. Okay. Vim të castingu, ke bërë casting ndërkombëtar. Si bëhet një casting ndërkombëtar për publikun e gjerë? Ku shfaqet? Pra, në rast se do të bëhesh, publiku ka mësuar këto kohë, që në rast se do të bëhet një ofertë ndërkombëtare për portin e Durrësit, duhet publikuar në Financial Times, The Economist, e tjere tjere një ofertë që qeveria shqiptare do bëjë një projekt infrastrukturor dhe imobiliar në portin më të madhë vëndin Durrës. Dhe kompani nga gjithë bota, si bëhet një casting ndërkombëtar? Dhe në fund të fare të kësaj, e fiton kompania që ka ofertë më të mirë, apo? Jo, se në rastin tim e fiton gjithmonë oferta më e mirë, kjo nuk diskutohet fare. Atë, jo, nuk kemi këto nivele, nuk mund të harxojmë kaj shumë para për të bërë një reklam dhe për të kërkuar një casting ndërkombëtar. Ne kemi kanalet tona, kemi, unë jam casting director i filmit, sepse më pëlqen ta mbaj këtë kredit, por një arsye shumë thjesht që t'jem e dua shumë aktorin. Dhe përpiqem të zgjedh atë që dua dhe jo atë që më propozojnë dhe jo atë që më imponojnë. Okej, okay, atëherë po riformuloj pyetjen. Si qëllove dhe si re Edgari, Rafaeli dhe Drita? Shumë e thjeshtë. Në rastin e Edgari dhe Rafaeli, unë kam marrë një casting ndërkombëtar në kohën e pandemisë, në kohën e lockdownit, meqense na u përmend pandemia këtu që kishte filluar dosja që në kohën e pandemisë, nga ministria. Ne unë mbyllëm brenda, unë fakt isha optimist, doja patjetër të gjeja karakterin e mi sepse i doja shumë dhe doja të dija patjetër kush do ishin personazhet do luanin, si kush do ishte fytyra. A kishte një kushtëzim, duhet të ishin vëllezër binjak. Atëherë, kushti i parë ishte që do të ishin vëllezër binjak monozigot identik aktor profesionist i jashtëzakonshëm filmi. Okay. Nuk mund të ishin thjesht aktor të mirë, duhet të ishin aktor të jashtëzakonshëm dhe këtë e them për njerëz të thjesht. Sepse personazhet i ke parë janë personazhe shumë të thellë, janë karaktere shumë të thellë. Kërkon një thellësi interpretimi dhe jo vetëm interpretimi, por edhe kuptimi të karakterit. Kështu që nuk mund të un kam një natyrë që nuk mund punoj me aktor që nuk hyn dot thellë brenda karaktereve që interpretojnë dhe kam marr audicione nga gjithë bota, me thënë drejtën, edhe nga nuk është se ka shumë çifte binjakësh monozigot aktor profesionist filmin bota, por ka. Me thënë drejtën, Edgari dhe Rafaeli më mbushën mendje. Isha i bindur që këta janë binjakët e mi, pas disa videotape që më çuan dhe i kam shkruar në Instagram, kam hapur një faqe të kompanisë time në Instagram vetëm për të gjetur aktorë, se më thanë që gjithë aktorët janë në Instagram. Tani çdo gjë ndodh në Instagram dhe i kam shkruar në Instagram. Or në Facebook, I don't know. Facebook, okay. Facebook first and then email. Dhe pastaj kemi vazhduar kontaktet. So we continue then to have contact with one another. Ja ku jemi. Në rastin e Dritës është bërë një audicion shumë i madh në aktorët Shqip Folce dhe dikush më ka referuar për Dritën, i kam shkruar, i kam parë një audicion ku ka qenë studente, shumë i mirë audicioni, dhe pastaj Drita më ka çuar ato audicionet që ne bëmë me kaseta dhe ja ku jemi sot me anën. Okej. Okay. Atëherë,
Drita do m'japësh pak kohë për të folur me Elgar. Okej. Okay, domethënë, nëse do të isha do të respektoja radhën që një themër pa, do të por ambësirën po e lë për në fund. Okej. Okej. Atëherë, Edgari ka filluar karrierën në në teatr, ëh? That's right, yeah. That's right. Në një në shumë prodhime, përfshir atë Golden Globe-in portugez, adaptimi i William Shakespeare-it Tragjedia e Jul Cezarit. That's right, yeah. Të drejt, po. Juve, ndërkohë, luani rolin e gëzimit në film, që është i dashuri i Anës, pra i Dritës, dhe jeni një nga dy vëllezërit të cilët kanë probleme me të folurën, me të dëgjuarin, dhe më pas zbuloni dhe një smundje, nuk po e them, për të mos bërë spoiler, do më bëj një marrëveshje fjale që themi sa më pak detaje nga filmi. Shumë mirë. Dhe zbuloni që keni një smundje tjetër me cilën ju dhe vllai juaj do duhet të përballeni. Pyetja e parë, si ishte reagimi juaj kur Genti ju tha që shikoni kam këtë skenar dhe këtë film? A kishte dëgjuar ndonjëherë për Shqipërinë? A u futët në Google për të parë kush është Gentian Koçi? Of course, yeah. Okay. I knew about Albania. I'd never been here, but I knew about. Of course, I looked up Genti. My first reaction was, you know, I was terrified. It's a very complex role, a very complex film. Sorry. Regia, ju lutem, ulni pak boksin në studio, sepse kemi ndërhyrje të zërit. Uleni pak juve nga regia, kemi një problem neve këtu teknik në studio. Në transmetim jam i bindur që nuk e kemi, po e kemi ne këtu. Kështu që uleni pak nga përkthimi i shit. Sorry. No worries. My first reaction was, you know, I was terrified. You know, it's a very complex story, very complex character. But, you know, what sold me on the project was the script. Rafael, ju gjithashtu jeni një aktor shumë i njohur. Fakti që keni kind of, fakti që jeni të dy vëllezër dhe bëni të njëjtin zanat, ju ndihmon apo ju pengon? Neither, to be honest. Asnjëra nga tjetrat, jemi sinqert. Në këtë rast, në këtë film, na ndihmoi, sepse duhet të kishim një marrëdhënie midis binjakëve dhe kjo është diçka që ne kemi. Jemi binjak, kemi marrëdhënie shumë të mirë me njëri tjetrin. Megjithatë, përveç kësaj çështje, ne kemi profesionin dhe karrierën tonë. Karrierën tonë janë shumë të ndryshme nga njëri tjetrit. Edhe kjo është hera e parë në fakt që ne bashkëpunojmë në një film me metrazh të gjatë. Ne marrim oferta her pas here, por shumica prej gjërave nuk janë gjëra të mira. Kjo është hera e parë, projekti i parë i cili kishte kuptim për ne që të luanim së bashku, sepse ne ndjem që skenari tregonte binjakët në mënyrë shumë realiste, të sinqertë, në mënyrë shumë të thellë. Dhe mund të shkojmë shumë rrallë. Për të flasim për filmat, le të flasim për filmat amerikanë. Për binjak, le të flasim për binjak. Më thoni një film shumë të mirë për binjakët. Nuk ka shumë. Edhe kjo, nëse ka film të tillë. Dhe kjo është çfarë na bindi ne, sepse ne bashkëpunojmë kur do të kemi karrierë sa më të ndara të mundshme dhe kështu erat po tham, okay. Kë ja vlen të bashkëpunojmë së bashku, le të punojmë së bashku. How was your first contact with Albania? How was your first contact with Albania? How was the first impression of Albania? What was that? The first impression of the country. Of Albania. The state, the state of Cyprus. It's a very shkëlqyer, country. Është një vend shumë ndryshe nga Portugalia kur vjen fjala e arkitekturës. Like Megjithatë ndjej se njerëzit janë shumë të ngjashëm me portugezët. Kultura është pak ndryshe për shumicën e gjërave. You have great food. You can ushim fantastic të mrekullueshëm. Njerëz të shumë të mirë të jashtëzakon dhe njerëz shumë i sër, shumë i sër. Okej, dhe si e përgatitët rolin tuaj? Një detaj për shembull që dihet është që ju keni mësuar gjuhën e shenjave shqip, e cila, më korrigjo Gentian Koçi, më duket është njohur ndërkombëtarisht vetëm 2016-ën. Nuk e di këtë, nuk e di. Ishte një detaj që po ma tregonte kolegja e emisionit Elona Gjulmi pak më parë. Domethënë është relativisht vonë e njohur, por është instituti i personave që nuk dëgjojnë dhe nuk shikojnë që kanë ndihmuar ju filmin, produksionin e filmit. Si e përgatitët rolin? Pyetja është për të dy, vlen për të dy.
Well, for me, I mean, it was one of the longest processes that I've had as an actor. I do like to do my preparation, but this was, to be honest, the treat, because it's where anyone in the world that a director gives you this time of preparation and invests money and time to prepare, which I think is essential, and more and more in the modern cinema, you are kind of missing out on that. And that's a problem for the world. And you have a few filmmakers in Europe, and you know, there's very few Amerikë, të cilët investojnë diçka te Gentiani, është një përtyrë, një përtyrë regjisorëve të rradh. Dhe kjo është gjë besore që duhet bërë. Kjo është puna jon. Ne 6 muaj u përgatitëm dhe po morëm klasa për shenjë, për gjuhën e shenjave. Unë me vllajin dhe me Blerinën u bashkuam këtë trajnim më pas në erdhëm në Shqipëri dhe patëm prova, bëm prova për 3 muaj. Ne duhet të shikonim personazhet dhe ne duhet të krijoshim një marrëdhënie të mirë me njëri tjetrin. Edhe më pas kalëm për faza tjetër dhe prandaj këtij filmi ne patëm gjuhën e shenjave dhe ne folëm me njerëz të cilët kishin të njëjtat problem, po ashtu ecëm në rrugët e Tiranës me sy të mbyllur për të ndjerë. Kjo është punë shtesë, po mendoj që kur ke mundësi të kesh kohën, është e nevojshme që ta kryesh, të ta bësh punën në mënyrën e duhur. Ne kemi investuar së bashku, ne kemi foto duke ecur së bashku dhe nuk është aqë lehtë të çëm dikut, është shumë shumë e vështirë, shumë e vështirë. Unë përpoqja që ta bëj prap, mund të shkaqe thjesht, ti mund ta bësh ka ai diçka shumë e thjeshtë, po është shumë ndryshe, shumë e vështirë. Prapo, po ashtu duhet ta theksoj që në këtë film, unë hap syt kur vjen fjala tek kushtet dhe sa e vështirë është për personat të cilët i kanë këto aftësi të kufizuar fakti që mund të jenë të verbër apo mos të më të dëgjojnë për të pasur një jetë normale, shumë e vështirë, shumë shumë e vështirë. Ne patomosit të kemi klasa për të mësuar gjuhën e shenjave. Edhe sikur do të mësosh jetën, ta flasësh jetën nga fillimi, ne ka shumë mësuar gjë ndonjë gjë që nuk dinim, nuk e dinim. Gjë që ne nuk e përdonim dhe ne i mësuam. You know. Yeah. Po. Edgar, sa herë e pe filmin Son of Woman kur përgatitë rolin tënd? Which film? Son of Woman. Scent of Women, Scent of Women. Nuk më pëlqen. Për teleshikuesit është filmi Arom gruaja ku i madhi Al Pacino luan rolin e një personi të verbër, i cili në fakt për atë film ka marrë Oscar si aktori më i mirë. I do love Al Pacino. Atëherë, më pëlqen Al Pacino, por nuk më pëlqen ai film. Nuk më pëlqen ai film. Tisha ka, edhe tisha ka. Okej, po ndër tisha e së qertë me ju, okej? Juve si e përgatitët gjithë. Okej, I mean, it was similar to Rafael. Ishte ngjashme me atë të Rafaelit, ne punuam së bashku gjatë gjithë procesit në mënyrë që ti parafroshim personazheve dhe më pas ne filluam të krijojmë këto personazhe, personazhe, karakteret. Sigurisht ato kanë karaktere të ndryshme, janë shumë të ndryshëm nga ne, si që jemi ne, dhe diçka shumë e rëndësishme për ne, ne jemi të ngjashme në film. Create that distinction. Ne donim të krijojmë këtë dallim midis karaktereve, sepse në fundim karaktere të ndryshëm, por njëri kompleton tjetrin. Cila ishte pjesa më e vështirë e rolit të secilit prej jush? I mean, atëherë, mendoj se the emotional part is always pjesa emocionale është gjithmonë pjesa më e vështirë. Dhe ndjej që un kam folur për këtë dhe kam arritur shpirtin tim dhe në ca që të caktuara që janë shterta, por po ashtu janë të bukura. Dhe kjo është po ashtu bukuria dhe rreziku i të qenit aktor. Të shkosh thellë në ato pikat që nëse të bëje një jetë normale, zakonisht nuk ishe për të arritur ato pika të shpirtit tonë. Dhe mendoj që kjo ishte pjesa më e vështirë, mendoj që kjo ishte pjesa më e vështirë. Për mua pjesa më e vështirë ndjej se në këtë film, pjesë procesi i realizimit të filmit, unë përballa pak me pjesën e mungesë pa mundësisht për të dëgjuar dhe ngrit çështja. We said no spoiler. Tham të mos kemi spoiler. Nuk ka spoiler, kjo diçka që dihet, ti mund të shkruash dhe mund të zbulosh të gjë. Kjo është në fakt i vetmi që spoiler që nuk ka spoiler, në fakt se të gjithë din. Gjithsesi. Yeah, being faced with that. Kur përballesh me të qenit të mos jesh në gjendje që të dëgjosh. Më bë të qaj. Edhe mua, edhe regjizorin e këtij programi dhe besoj edhe shumë të tjerë. Histori e vërtetë që nuk e thash, kelgura kur që më tha me lot në sy, unë të shkruaj aty se në fakt nuk doja të qaja në kinema.
Por historia e vërtet është që kolegja e kulturës që kishte bërë kronikën për edicionin informativ ishte, siç më than sot, gati në gjendje të fikti. Pse? Se ishte tronditur nga filmi. Është një tronditje e bukur. E tronditje nuk po them që nuk është e bukur, po një sekond më lë të mbaroj pyetjen. Let me finish the question. Okay, sorry. Pyetja është në Shqip më faqë që parë të bëra unë të qaj, jo këta të dy. Kush më bëri të qaj? Gendi apo ju? I mean it's a collaborative. Duhet të them që është një proces bashkëpunues. Dhe vim lemrin, faleminderit që e ndatme në faktin që qat. Okay. Sepse si aktor edhe kur ne do gjatë premierës dhe njerëzit që e pan filmin për një aktor të plas për veten time, kjo është një parritje më të madhe kur ti e di që ke arritur dhe ke prekur njerëzit, sepse mbaj mend kur isha fëmijë dhe shikoja filma unë çaja, sigurisht dhe vërtet e çaj, vërtet e çaj dhe në jetën e vërtet kur shikoj filma. Edhe kjo tregon sa veçantë është si aktri mund të ndryshoj jetën. Kjo do të thotë shumë për ne, do të thotë shumë. Edhe kjo është arsye pse unë jam aktor, që jam i sinqert. Kjo është arsye pse jam aktor, që ti prek njerëzit, në thonjza. Mirë, përpara do duhet të thotë një gjë të vogël për të që the. Unë me aktorët e mi më pëlqen shumë të bashkunoj dhe të kemi një bashkunim perfekt dhe liri në kuptimin e asaj që bëjmë bashkë, e krijojmë bashkë karakterin. E kam shkruar unë si skenarist, por e krijojmë bashkë në set. Kështu që mendoj që kam bërë me qajt aktor dhe ndoshta. Domethënë nuk është puna vetëm. Atëherë që njerëzit të kuptojnë se njerëzit të kuptojnë se pse a lot. Që njerëzit kuptojnë pse bëhet fjalë. Ju të nderuar televizikues, dhe të nxiteni sadopak nga kjo bisedë që të shkoni ta shihni filmin sa është ende në kinema. Dhe përpara se të kalojmë te ëmbëlsira në fund të drita, ndjekim pak trailerin e filmit. Okay. Good. Dhe rikthehemi në studio. Agimi do ta humb shikimin. Në mënyrë graduale. Por të pak thyshme. Për fundimtare. Ky është trailer i cili në fakt nuk jep shumë nga ajo që ne shohim realisht. Ka një skenë në film, unë i pyeta edhe Edgarin edhe Rafaelin, se cili është momenti më i vështirë për ta. Ka një skenë në film, filmi është krudo do ta quaja. Ka skena nuditeti, ka skena ndoshta një dhune në thonjza, se nuk është dhunë. Për të lënduar veten, dhe të gjitha këto janë kuadrët një emocioni shumë të madh. Në kuadrët të gjithë kësaj, Rafaeli ka një moment ku del i paveshur, është nga dushi, dhe skenat të tilla, intime, nuk janë shumë të shpeshta edhe në kineman botërore. Pra të shohësh një aktor mashkull në intimitetin e tij të plot, ishte problem kjo për të. There's two moments in the. Në fakt ka dy momente gjatë filmit ku ne të dy jemi të zhveshur, unë jam në tuaj në banjo duke përdorur tualetin.
të kohë që jam duke praktikuar fakti se si do të jetë jeta pasi të verbohesht. Pasi unë jam I pari që verbohet, jam duke praktikuar me simptomat, por mendoj që kjo nuk është zakonshme. Mendoj që jam unë që ka rast në skenën në pjesën e dushit. Edhe ka qenë përzgjedhja e Gentianit që ta realizonim atë. Dhe ishte vendimi I tij, ishte I shumë duke luajtur. Jemi duke diskutuar për pjesën e skenës me the shower. Yes. Still answer the question. It's the same thing, right? Për të qenë të tilla, për të qenë të sinqert, për të qenë I sinqert, nuditeti është diçka më normale se tema të ndryshme dhe brenda këtij filmi është më kupton çfarë do të them? Është diçka më gjë më normale në botë. Flasim me Dritën. Drita Kabashi, juve jeni keni lindur në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Po, nëse jam I saktë. Për dikë, një shqiptare që ka lindur në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ju flisni një shqipe të shkëlqyer. Shumë faleminderit. Kështu që, a më thoni diçka si e keni mbajtur traditën e gjuhës? Keni folur në familje? Po, shpe, kemi majtë. Nana e me ka pas parasysh që thmonë me majtë gjuhën gjallë, aq ma shumë, sa që kam mujtë. Ju keni studiuar për soprano, pra për muzikë klasike. Po. Në, jeni lindur dhe rritur në Chicago, keni studiuar dram pastaj në New York, dhe keni punuar dhe në New York në teatr të ndryshme, po. Dhe keni edhe një, kjo është filmi parë artistik I juaj? Kjo është filmi parë me trajë gjatë. I filmi parë me trajë gjatë. Po, në rol kryesor, pra u konë... U konë në eksperiencë të tilë, për shumë arsye, normal, u konë edhe bashkëpunimi I parë me bashkëpunimi balkanik. Pra u konë shumë special për mu në shumë aspekte. Ju jeni një aktore e shkëlqyer, në film jeni një... dhe keni një trup shumë bukur. Pyetja që I bëra zotrinë për ta hequr sikletin e asaj që ndoshta mund të jetë siklet ose mund të jetë siklet varet, filmi I Gentit në një farë mënyre në shumë aspekte është emancipus për kinematografinë shqiptare. Është emancipus sepse bën një film praktikisht ose në pjesë më të madhe pa z, pa dialogje, dialogjet janë me shenja, ka një nivel shumë të lartë estetik të realizimit ti, loja ti me kamerë, në mënyra se si zbërthen personajet duke mbetur brënda një apartamenti ose në apsirat të mbyllura, por janë dhe këto skena cilat janë normale. Ju keni ty apo tre skena ku shfaqeni nudo, keni një skenë dashurie me Gzimin, pra Edgarin, të kjo është arsyeja që ula bashkë, por, për teleshikusit e them, në asnjë moment kjo nuk ka asnjë lloj eksitimi, le të themi, erotik brenda. Përkundrazi, është një gjetje që të shton më shumë atë ndjenjen e keqe, është ndjenjë e keqe artistike që ti ke brenda, atë lloj, domethënë, dërmimi që ti ke brenda, që ti thua Zot kur do mbaroj. Normal është me rëndësi me theksu që ajo është Ana, e jo une, e ndi një farë qëkputje në atë aspekt. Por, kinemaja, si do mësë kinemaja e Gentit, kërkan një rizik, një mrençuri, një vërtetësi, që s'ki ku, there's nowhere to hide, nuk ki ku mshethësh. Pra, ne kemi pas parasysh që sa jena kontu I ndërtu që to skena, që jo vetëm me mu, po edhe me qunat, kër I kanë pas skenat e veta, për me ndërtu diqka poetike, të vërtet, me shumë përgjegjësi që nuk shkon në anën e erotikës. Tizmit, a I bjenë që shtu, se së tja, jem ka të më fjallin në me. Po, pra, kjo është një arritje që e kemi bo me shumë përgjësi, me shumë, with a lot of intentionality. Me qëllim, e keni bërë? Po, me qëllim, po.
Ti si regjizor, si ke përballuar këto? Apo asnjë gjë, për ty nuk ndryshon gjë? Kë po, po pyet? Realizimin e skenave erotike të nuditetit, të cilat janë, apo ti je kështu, gjithçka, si skena me uqërit? Jo, e para punës jerë, jemi një rang profesionistë shumë të lartë, kështu që do me thënë këto skena janë komplet normale, janë komplet... Nuk përmën asnjë lloj çudie në nivele të tilla profesionale për të bërë skena të tilla. Ato skena në film sepse unë kam ndjerë ashtu, janë aty për të tentuar, për të shkuar në sa më thellë në intimitetin e tyre karakterit dhe për të bërë këto karaktere sa më të vërtet për publikun, që do të thotë, nëse ne këta i shohim karakterin që unë kam shkruar, i shohim në intimitetin e tyre më bazik, më të vetin, atëherë historia do jetë shumë herë më e besueshme dhe filmi do jetë shumë herë më i besueshëm. Kështu nuk doja të fshija asgjë. Karakteret e mi janë përpara kamerës me të gjitha format e veta, me gjithë dramën e tyre, me gjithë jetën e tyre, me intimitetin e tyre, çdo gjë është aq normale, besueshme, e vërtet, poetike. Në këto, dhe unë mendoj që kjo është forca e filmit. Do të thënë, jo vetëm këto skena që përmendën, por gjithë skenat, po të shohim një moment që ka një vërtetësi hiperrealiste. Dhe kjo e bën filmin të veçantë, unik edhe të fuqishëm. Dhe që prodhon emocionet që ju përmendët, që mua më vjen mirë që i përmendët, dhe aktorët e mi më kanë dhënë pa censurë, jam shumë i lumtur për këtë fakt. Unë nuk censuroj veten, kineman time. Mund të kem dhe skena edhe më të forta, por që janë gjithmonë në funksion të asaj që unë shkruaj dhe asaj që unë dua dhe të filmit në fund fare. Në funksion të ides. Pa tjetër, konceptet. Kështu që nuk më ashtu të... To go back to answering your question. Dhe për të rikthyer, për të përgjigjur pyetjes suaj, kur vjen fjala te lakurisia, për ne si aktorë është më vështirë për mua që të bëj skena të dhunshme se sa të jemi zhveshur. Edhe në fakt ndihem se në Hollywood është ke persona të cilët të vrasin njëri tjetrin, edhe fëmijët shkojnë aty të shikojnë këto filma. Ndërkohë një person bën një skenë të zhveshur dhe sikur se një problem diçka të tillë. Mendoj që është më natyral, është një skenë natyrale. Është thjesht trupi zhveshur, në vend se të vrasë dikujt janë thirrur shtrëng nga koka. Këtu mund të diskutojmë deri nesër në mëngjes. Sepse vrasjet e Tarantinos janë poetike. Nuk janë dhe aq reale. I love Tarantino. It's not the Tarantino, ne dua Tarantino. Historia pa marr parasysh a kemi fjalën për lutje. Yes, but that është pyetja pse. Pse po bëhet? E kuptoj, doja ta ngasmoja pak, por unë në fakt e bëra pyetjen jo për t'ju vjen juve në siklet, por doja ky zotëri këtu që është në kraun tim, regjizorit të më shpjegon të pak se si e shë atë në funksion të gjithë dramës që filmi ka brënda. Sepse është një jetë e dy vlezërve të cilët nuk shojnë, më falë, nuk dëgjojnë, nuk flasin, por gëzimi bashketon, nuk bashketon, po ti shkon shpesh të shpia e tyre, pra je dashura e gëzimit, dhe në momentin që dy vlezërit përballen me një problem shëndetësor që do të përkejsohet, ti e përballë dilemës ti, Ana, pra jo Drita, përballë dilemës se si do të shkoj lidhja, dashuria, asistenca, të gjithë, do më tënë, është një pikpyetje madhe egzistenciale dhe për ty, jo vetëm për personajet. Dhe kjo ishte pse unë e ngacmova Gentin tek nuditeti, se nuditeti nuk është qëllim në vetvete në këtë film, është thjesht një element sigurisht për të treguar jetën e personazheve. Sigurisht. Urgenti e ka, domethënë duhet disa gjëra duhet janë nxjerrësh me grep, disa i ka kështu gati, i thotë, jo, më vin këtë natyrshëm, nuk kam thashë, nuk kam fare shumë, nuk e çësoj veten. Duhet të them vetëm një fjalë për personazhin e Anës, është një personazh që dua shumë, një personazh jashtëzakonisht i thellë, është e vetmja që i kupton dhe i ndihmon karakteret e mi. Do të bëj një brendje? Do të thënë, po mund të bëj çfarë dush, s'ka problem, po të them që është personazh shumë i thellë. Jo, më jo, nuk ka problem, unë e mora, më pëlqeu që më bëre, s'ka gjë. Okej, do të bëjte kompliment, do të vretja atë, do të bëjte vretje. Mendoj që tre personazhe episodik të filmit nuk janë shumë të kuruar. Do të t'i them mbas emisionit se cilët janë, që të mos krijoj pakënaqësira. Por nëse do t'ishe pak më i kujdeshëm, ose nëse unë do t'kisha taglin e producentit, po t'i e bashkëproducent, unë do t'oja pri këto skena në montaj. Sepse për mendimin tim, si teleshikus, si spektator, stonojnë
ose nuk janë në lartësinë ose në vërtetësinë e personazheve, tre personazheve që kemi këtu. Nuk jam dakord fare, por kjo është ky është mendimi im, mendoj që gjithë personazhet janë të kruar dhe të trajtuar në të njëjtin. Nuk ka asnjë tmet. Jo, ka, patjetër, por në këtë rast. Po më thua një tmet që ka. Ja, po ta mbaroj se tash jam pyetë. Domethënë janë kruar me të njëjtin seriozitet siç janë kruar dhe personazhet kryesorë, sigurisht ju do lidhem shumë me personazhet kryesorë sepse këto janë drama e filmit dhe duke u lidhur kaq shumë me këta kur vjen një personazh i ri, thua, ok, nuk më duhet, jam shumë ok me personazhet që kam, por me që përmendë producenti, kjo është e bukur, të kesh dhe kreditën e produksionit, ta ke mund dhe Berina, që është bashkëshortja ime, që në moment të caktuar i do më shumë se unë projektet e mia, sepse nuk të censuron askush. Ok, shumë bukur. Je thellësisht autor. Ne jemi në fund të bisedës. Pyetjen e kam për të tre ju. Çfarë mendimi keni ju për filmin? Kur e pat ju për herë të parë filmin të përfunduar? Atje ku shfaqet vizioni i regjisorit. Në fakt, për herë të parë e pam në premierën botërore në Tallinn, e cila është diçka e pazakont, ishte hera parë që unë shkoj për të parë një film pa e para të më parë, dhe ishte diçka që të mbushte me ndjenja, të mbushte me ndjesi. Gjithçka shkoi shumë mirë, shfaqja shkoi fantastike. Dhe ishte diçka shumë e veçantë për ne që të jemi në gjendje që ta ndajmë këtë pamjen e parë, të shkojmë për të parë ne me Rafaelin, me Gentin, me Blerinë dhe me publikun po ashtu. Ishte një ndjesi magjike, do të them. Dhe ishim me fat që kishim mundësi ta shikonim këtë gjë. I was, you know, scared. It was also the first time for me. Unë ishte frikësuar, sepse ishte hera parë dhe për mua që të prisë premierën për të parë filmin, por është e respektova këtë gjë. Ju përmendë Tarantinën, edhe mua më pëlqen shumë Tarantino dhe Genti, ishte në mbajtje ashtu, derisa prisja të ish filmit të shfaqi. Dhe isha i mbushur me emocione dhe me ndjenja, dhe isha i pangarkuar, sidomos ku vjen fjala te reagimi i njerëzve. Dhe mendoj që ne u lidhëm me publikun. Nuk kam për ta harruar asnjëherë, dhe kishim njerëz të cilët qanin jashtë të kinemas, ishin lot dhe gëzimi, po ishin sa ishin prekur nga filmi, sa i kishe prekur filmi ata, edhe mendoj që kjo është njësja më mirë, kjo është çmimi më i mirë, kjo është njohja më mirë që mund të marrë një aktor. Unë s'kom pas dyshim fare. I did not have any doubts. E kom pas besim në Gentin, po kom pas edhe besim në punën që kemi bo. Unë e majnë men skenën e fundi që kemi gjiru në Lëpush, e kemi pas një moment si në andër, jemi konë kështët, e shqefshme njëni tjetërin, gjithë ekipi, as komunikajshem, po e shqefshme në sytë njëni tjetërit që e dishim, e keshim një ndjenje që kemi diçka të bukur ndorë, edhe kom bajt qatë ndjenje me veti që vitin e gjysë të kaliumin që jena konë në post-production, pra nuk kom pas dëshim që kom u konë projekti mirë, por normal u konë manifestimi me pa live, me pas qatë eksperiencë, u konë këtë një nivel tjetër, nivel shumë ma i lartë, edhe u konë shumë special që kemi mujtë bashkë që zia e tha Edgarja Rafaeli që mujtë me shiju së bashku si ekipë, normal për mu kon edhe ma tutje special që kure kemi pas premierën në Shqipni. Në Shqipri? Po, se si ishte reagimin në Shqipri? Shumë bukur në fakt, shumë bukur u pritë filmi dhe u konë mundësi me nda filmin me ekipin të cilin e ka realizu. Pra u konë një eksperiencë e tjilë prej Tallinit. Dhe të Tallinit u konë shumë mirë, po për mu zemra mu ka po malë kure kemi shpa. Sot që flasim, kritika në IMDb, International Movie Database, që është pronësia e Amazonit, pra është një portal shumë serioz i filmave, është mbi 9 në 10. Po ka pak kritika. Filmi është në... I kemi bio. I keni bio. Ok. Filmi njësoj si filmi yt i parë, Daybreak. Daybreak është... Dita zë film. Dita zë film. Është propozuar nga Shqipëria... Për Oscar. Për Oscar. Tani, dalim të këse, duhet të digje ti, që është në fillim... Jo, nuk e dogje, po me që kësha minisën për balë në madhe... Po nuk të digjoj, se u mbyllë lidhja, nuk... Po të digjoj nesë, nuk kam... Të digjoj nesë, dakor. Flasim për, okej, flasim për mënyrën se si shkohet nga lista e gjatë me 98 filma, duke të shtani... 92, ose mund t'jetë 98. 92, nuk më gullë. Po, është një listë e gjatë, është vërtet, po. Në short listë, në listën e shkurtër, që i paraqitet pastaj akademisë dhe ku ti do të duhet ishe në sallë, ndoshta për... Dëgjo, Oscar është kafshat e madhe, jo për shkak të cilësisë projekteve, por për shkak të lobingjeve të shedhe të mdhaja.
edhe shteteve të vogla. Du të them vetëm një gjë, në Oscar shkohet një shtet zgjedh një film të vetëm brenda konkurrencës brendshme dhe çdo shtet përfaqëson fytyrën e vet një farë mënyre në garën e Oscarëve. Kjo garë unë mendoj që është dhe më vështirë sa garat e kategorive të tjera të filmave amerikan për një arsye shumë thjeshtë, sepse dritarja për kineman e mrekullueshme ndërkombëtare është shumë e vogël. Do të thotë shkojnë vetëm 5 filma. A i vlerëson Akademia Amerikane filmat e autor, me gjithë se filmat që përmënda, edhe filmat amerikan, edhe Manchester by the Sea, është film autor. Po, po është kinëman independent amerikane. E, po është amerikane, e. Po. A kinëman independent, a filmat autor që i vinë nga jashtë, i vlerëson, apo kanë tjera... Po, ja, pra, nga dritarja që i kalon vëdhëm 5 filma, kjo kuptohet sa shumë i vlerëson. Okej, linë pyetja, që fandë? Okej, linë pyetja, në basë festivalit në kontar të filmit në Tallinn. Po. Mbas Oscarave që ndoshta nuk do të përfundojë ose unë uroj me shpirt që të përfundojnë ato dritaren e vogël për 5 apo 6 filma. Kjo është 15-5. 15-5, ok. Çfarë jete ndërkombëtare tjetër ka ky film? Atëherë unë të them diçka të vogël në lidhje me këtë pjesën e Oscarit. Unë mendoj që unë Shqipëria do të jetë shumë krenare për nivelin estetik të projektit që përfaqëson atje. Një, ne ndihemi shumë mirë për ballin, jemi në nivel profesional dhe estetik lart, pavarësisht nuk kemi financime për të financuar fushatën, që unë mendoj është etike për të qenë për të arritur për të pasur një thojza një gol. Gjithsesi nuk i humbim shpresat, por e heqim Oscar me një anë sepse këta ministra ta nuk e shohin shumë të rëndësishme. Filmi ka një kompani gjermane shitje shumë të njohur ndërkombëtare dhe filmi do ketë një jetë gjatë shumë në festivale të rëndësishme ndërkombëtare, sepse ka edhe festivale jo të rëndësishme. Ne kemi bukt, kemi marrë ftesa nga festivale shumë të rëndësishme, kështu që nga viti nga janari 2023 deri, nuk e di, 2 vite do jetë filmi në festivalet në kombëtare të rëndësishme. Ka shanse të vlerësohet më shumë në Europë se në Amerikë? Për nga mënyra se kinemaja, mënyra të bërit të filmit, nga një lloj ndjeshmërie më madhe që europianët kanë në raport me mendoj që autor. Mendoj që ky është film europian, kinemas autor, por nuk e di, unë them që po, por gjithsesi nuk po them se Amerika nuk e vlerëson. Amerika është me që përmendëm Tarantino, vetë Tarantino ka thënë kur mora palmën e artë në Cannes, kjo i dha një boostim karrierës sime për 10 vjetësh, fitova 10 vjet në kohë në karrierën time. Patjetër, unë mendoj që palma e artë është më e rëndësishme se Oscari, pavarësisht se për industrinë Oscari është më e rëndësishme. Shumë faleminderit, uroj ta marrësh një ditë palmën e artë dhe unë të jem atje duke të bërë intervistë. Ne ruam të shikues, kjo ishte e para dhe e fundit intervistë, Genti po ma thoshte pak më herët, e gjithë këtij grupi bashkë për arsye të agjendës së tyre, sepse edhe Edgari dhe Rafaeli do të largohen nesër, kështu që kjo është e para intervistë e grupit bashkë dhe e para dhe e fundit. Po ne të katër po. Dhe unë e vlerësoj dhe më vjen mirë që i dhash kohën që meritonte. Në një format që është kryesisht politik, aktualiteti, po dhe ky është aktualitet dhe është një aktualitet shumë i bukur. Faleminderit Gendi Ankoçi, shumë të faleminderit që ishe këtu dhe përfitoj të përshëndes edhe bashortën tënde Blerina Ankollarin, e cila do të ishte me në program por një pengesë të saj është e pamundur, e cila është producente e filmit. Domethënë bëni me qartë mbyllur, nuk ja prishni fjalën njëri tjetrit. Në... As ajo ty as ti asaj. Jo. Okej, okay, mirë. Do duhet kishte një producent tjetër që ishte çik më i rrepë. Filmi ka bashkëprodhues, po jo producent tjerë, sepse ta thash dhe mua m'pëlqen të mbaj. Ishte shaka agenti. Jo, m'pëlqen, po e them e kam, m'pëlqen të mbaj Final Cut-in. Okej, okay, Final Cut-in. Final Cut, po. Ti e di që Steven Spielbergu krijoi një kompani të vetën kur bëri Ushtari Ryan vetëm që të kishte Final Cut-in në dorë. Po, tani për të gjithë Final Cut-et rezervë të tjerë. Domethënë nuk ka le të drejtën tjetër për pas Final Cut-it. Okej, okay, mirë. Të nderuar teleshikues, e mbyllim këtu. Ne mund të vazhdojmë bisedën me të vazhdojmë gjatë. Në pjesën e parë programit ju kujtoj që kemi qenë me Eugen Beçin, ish kryeprokuror i krimeve të rënda Arvin Karamuçon, ekspert i kriminologjisë dhe Ermal Vien, koleg gazetar i Kronikës. Tu kemi folur pak për aksionin e madh policor në Dubai dhe në vende tjera të Europës që kapi një sasi shumë të madhe droge dhe vlerash monetare dhe persona shumë të kërkuar. Në pjesën e dytë, në fillim pjesës dytë ishim me Elva Margaritin dhe Mary Kumben, ministre e Kulturës, zëvendës ministre e Kulturës, por dhe me drejtorin e regjistrimit të trashëgimisë kulturore, ishin në Marok ku xhubleta shqiptare 4000 vjeçare është regjistruar si pjesë e fondit të UNESCO-s, pra pasuri jo materiale e UNESCO-s. Dhe vazhduam bisedën me Gendian Koçin, regjisor, skenarist i filmit Një fixhan kafe dhe këpucë të reja veshur, dhe po ashtu me Edgar Morais, Rafael Morais, dy vëllezër binjak nga Portugalia. Thank you. Edhe me Drita Kabashin, aktore. Tani ku jeton, New York apo në Chicago? Chicago për momentin. Chicago për momentin. Do vish prapë në Shqipëri? Patjetër. Për projekte artistike. Patjetër, edhe për çfarë? Për çfarë? Okay. Shumë faleminderit që na keni ndjekur.
Kujtoj që Lok kthehet sërish të premten, do të flasim për politikë, do të jemi përpara protestës dhe samitit të vendeve të Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor, që do mbahet në Tiranë, kështu që deri atëherë bashkëmiru pafshim.